Kishte një lodhje të përgjithshme dhe ishte, jeta ishte kthyer mbase me një vështirësi. Neve që ishim miqtë e tij i jepnim forcë, i thoshim të kishte shprehur kohët e fundit me miqtë e tij. Kadarea ishte gjithmonë kur vinte fjala për të folur për gjëra të rëndësi, ishte i freskët. Ai gjithmonë i gjykonte sakt dhe jepte mendime të shkëlqyera. Sigurisht ai shprehej për herë me dashuri dhe me shqetësim për gjërat që ndodhin edhe aktualisht. Ishte një njeri që e kishte dashur vendin e tij, jo për modë, jo për ashtu. Ai kishte dashur vendin e tij me thellësinë e një ati, edhe një biri të mirë të tokës tij, të shëndetshëm. Dhe ai gjithmonë na thoshte, se kishte nevojë për njerëz, kishte nevojë për miq. Kishte nevojë të dilte. I gjeti këta mish në Shqipëri, zoti Beko, sepse kishte shprehur dëshirën kohët e fundit të linte Francën për të ardhur këtu, ndoshta edhe për të ndruar jetë këtu. Kështu ishte shprehur. Ai ishte kthyer që nga mesi pandemisë, Katarea iku në Francë përfundimisht. Edhe u vendos në Shqipëri. Ai jetoi pothuaj se dy verat e fundit dhe dimrat e fundit i ka jetuar pa ndarje nga Shqipëria. Ai ishte sigurisht, nuk për më së fundi ai i kishte kthyer, si thua, i kishte kthyer shpinën në bendeve të tjera, kudo qoftë, për të ishte Shqipëria. Dakord. Kënaqësi zoti Beko të komunikonin bashkë, ngushëllime edhe njëherë për mikun tuaj të shtrenjtë, po sigurisht edhe për shkrimtarin ton të madh, Ismail Kadare, nishim me pedagogun e letërsisë dhe poetin Sadik Beko. Zoti Xhipa,